Të dielën Kabineti i Sigurisë së Izraelit autorizoi kryeministrin dhe ministrin e mbrojtjes për të vendosur mbi mënyrën dhe kohën e përgjigjes ta zyra e Netanyahu. Hezbollahu ka evakuar disa pozicione në Libanin jugor dhe lindor, tha një burim i afërt me grupin për AFP. Të hënën Hezbollahu tha se kishte lëshuar 10 raketa Katyusha në një qendër ushtarake izraelite pas vrasjes së dy prej luftëtarëve të saj. Një burim i afërt i grupit i tha AFP se dyshja u vra në një sulm ajror në fshatin jugor të Libanit, Mais al-Jabal. Dhuna ndërkufitare ka vrarë tashmë më shumë se 500 njerëz në Liban, shumica prej tyre luftëtarë dhe 10 civilë dhe ushtarë në anën izraelite. Hezbollahu është një aleat i grupit militant palestinez Hamas, sulmi të cilit më 7 tetor në jug të Izraelit shkaktoi luftë në Ripin e Gazës. Grupi libanez ka thënë se sulmet e tij janë në mbështetje të Hamasit dhe ato do të ndalojnë nëse arrihet një arpushim në Gaza. Përpjekjet disa mujore kanë dështuar për të siguruar një arpushim dhe marrëveshje për lirimin e pengjeve. Megjithëse ndërmjetësit dhe negociatorët izraelit u takuan të dielën në Rom për të diskutuar propozimin e fundit. Negociatat për çështjen kryesore do të vazhdojnë në ditët në vijim, thuhet në një deklaratë izraelite. Hamasi megjithatë akuzoi përsëri Netanyahu për pengim të negociatave. Në një deklaratë, grupi tha se ai ka vendosur kushte të reja në një tërheqje nga një drafti më parshëm.